komplet. Perfekt. Roz. Jul. Do të më përsi dhe herë se... Jo, e maj. Edhe një pyetjen Julit, lutem. Të gjithën. E mamen. Unë mendoj që Big Brotheri është një stacion në jetën e çdo personazhi që vendos për ta jetuar. Unë mendoj që Big Brotheri është një stacion në jetën e çdo personazhi që vendos për ta jetuar. Është një zgjedhje që nuk bëhet kollaj. Është një zgjedhje që të vjen 1 ose 2 herë në jetë. Ka ndodhur që njerëz e kanë bërë 2 herë. Mendoj që ka disa stacione në jetë që duhet qëndrosh. Duhet qëndrosh për të përballur me veten. Luftën më të madhe në Big Brother ne e kemi me veten tonë. Me personalitetin tonë. Me të mirat tona dhe të këqijat tona. Këtu ti kupton se sa gabim je me njerëzit, sa e çiltër je, sa e mirë je, dhe kupton që atje jashtë ke patur disa pengesa. Që për vetë faktin se mund t'i devijosh, marrësh makinën dhe t'ikësh dhe mos t'i përballësh njerëzit, ti i ke lënë aty, ato janë gjithë jetën aty para teje, dhe ti nuk i ke kaluar. Këtu, fakti që kjo shtëpia e madhe t'i sjell të gjithë përballë, të mirat, këqijat, sharat, lodët, gëzimet, këngët, gjitha, ti do t'i përballësh. Do dalësh dhe është e vërtet, pa filtra. Do t'i thuash gjërat ashtu siç mendon. Sepse nëse i themi ashtu siç mendojmë, dikë mund ta lëndojmë, por nuk i prishim punë. Kështu që ky Big Brother më ka mësuar që duhet i lë gjërat pas krave, ti them gjërat si mendoj dhe mos t'i prish punë njerëzve. Pra ka bërë më mirë. Kam qenë e mirë dhe vazhdoj të përmirësohem çdo ditë. Pra, Marove? Po. Pra, të katërve ju ka bë mirë. Patjetër. Pra, duhet ja dini për nder dhe njëri